Mëngjesin e ditës së sotme në rrugën JNA në Gostivar në kazinon Senator, personi panjohur me mask dhe me armë ka kryer plaçkitje ndaj të punësuarës, duke e kërcënuar dhe i ka marrë rreth 50.000 denar, me që rast është larguar në drejtim të panjohur, punohet në zbardhjen e plotë të këtij rasti. Dje në rrugën lokale që Lopek Miletin para shtëpisë së VM ka ndodhur aksident trafiku, ku eqë 46 vjeçar nga Miletina, duke drejtuar veturën Golf me targa të Tetovës, ka goditur në mur prej betoni. Në këtë aksident lëndime të rënda trupore ka marrë bashku udhëtari AI 74 vjeçar nga Miletina, i cili është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës së parë është dërguar në klinikën urgjente në Shkup. Hecime në vendin e ngjarjes kanë bërë pjesëtar të policisë së Tetovës. Dje rreth orës 14 në stacionin policor në Jashtëzhinc në daljen nga Maqedonia, gjatë kontrollit të pasaportës së DE 30 vjeçar nga Prizreni, i cili ka qenë duke drejtuar veturën Golf me targa të Kosovës, është konstatuar se në veturë në pjesën ku ndodhet numri VIN ka dëmtime të 6 numrave. Pas dyshimeve se vetura mund të jetë falsifikuar, DE është mbajtur ndërsa vetura është marrë dhe dorëzuar në stacionin policor në Tetovë për procedurë të mëtejshme.